Pas përfundimit të seancës në Kuvend, lideri i opozitës Ali Berisha kritikoi ashpër sjelljen e shumicës parlamentare. Ai akuzoi se parlamenti nuk respekton asnjë rregull, ligj apo kushtetut, e se është përdorur si një dyqan privat i partisë në pushtet. Berisha theksoi se pasi farsë elektorale të paprecedent, shumica parlamentare iku pa u dhënë mundësi opozitës për të paraqitur faktet dhe argumentet për zhvillimet e datës 11 maj. Berisha shtoi gjithashtu se ishte më e ndershme që të vinin në Kuvend bosët e karteleve, pasi ata janë më të sinqertë në krahasim me shërbëtorët e tyre në politik. Parlamenti përdoret si një dyqan privat i partisë së krimit dhe kjo ishte një seancë më të turpshme, ku pas një farse elektorale të pa precedent në vend që qytetarët të ndigjonin të gjithë faktet, argumentat e opozitës dhe deputetëve dhe kandidatëve për atë që ka ndodhi me 11 maj. Këta ja mbathin brenda disa minutave. Ja, shifni, ja ikim. Dhe janë, ja u thash dhe në parlament si që pati. Ishte shumë në drejtë që në parlament të vinë. Bost e karteleve sësa këta. Se ata janë të vërtet, kurse këta janë thjesht shërbëtorë të tyre. Berisha garantoi shqiptarët se opozita do të mbrojë votën e tyre. Ajo që duhet garantoj shqiptarët, vendosmërinë e palë kundër të opozitës të mbrojë kauzën e drejtë të tyre për votën e lirë. I pyetur për aksionin e Partisë Demokratike në shtator, Berisha dha këtë përgjigje. Aksionin e Partisë Demokratike në shtator, si do përcaktohet. Do të nisni? Të gjitha format e qendresës janë të pranueshme. Do diskutoni sot tek me drejtuesit politik grevë në orë? Jo, sot me drejtuesit politik kemi çështje krejtësisht teknike. Kanë të bëjnë thjesht me Do diskutoni rezultatin që kanë marrë disa prej tyre? Jo, nuk ka probleme rezultat. Sot ka gjitha takimi është lidhur me finalizimin sa më shpejt të raportit.